Se uji ku banon peshkujark është shpesh i turbull. Në botën e akvariumeve, peshkujark shuhet për bukurinë dhe ngjyrat e tij. Megjithatë, shpesh vërejmë ujin ku ata jetojnë të bëhet i turbull. Kjo nuk është rastësi. Turbullira në ujin e peshkut të art mund të shkaktohet nga ushqyerja e tepruar. Peshqit e art prodhojnë shumë mbeturina, të cilat mund të degradojnë cilësinë e ujit. Një mit i përhapur është se peshqit e art kanë kujtesë të shkurtër. Megjithatë, turbullira e ujit nuk ka lidhje me kujtesën e tyre, por me kushtet e mbajtjes. Mungesa e filtrimit të duhur në akvarium gjithashtu kontribuon në turbullirën e ujit. Filtrat ndihmojnë në pastrimin e ujit nga mbeturinat dhe ushqimi i padjegur. Disa mendojnë se ndryshimi i shpesht i ujit mund të zgjidhë turbullirën, por kjo mund të stresojë peshqit dhe të shkaktojë më shumë probleme. Një fakt interesant është se peshqit e art prodhojnë një sasi të madhe amoniaku, i cili është toksik për ta nëse uji nuk filtratohet mirë. Prania e algave në ujë është një shenjë e një ekosistemi të shëndetshëm, por në sasi të mëdha, ato mund të bëjnë ujin të duket i turbull. Disa mendojnë se peshku i art preferon ujin e turbull. Megjithatë, kjo është një keqkuptim. Ata kanë nevojë për ujë të pastër dhe të oksigjenizuar për të qenë të shëndetshëm. Turbullira mund të shkaktohet edhe nga ndryshimet e papritura në temperaturën e ujit, të cilat ndikojnë në shpërbërjen e mbeturinave organike më shpejt. Uji i turbullt mund të jetë shenjë e një cikli të papërfunduar të azotit në akvarium, ku bakteret e dobishme ende nuk kanë stabilizuar ekosistemin. Kujdesi i dobët i akvariumit, si pastrimi i rrallë dhe kontrolli i dobët i parametrave të ujit, gjithashtu ndikon në cilësinë e ujit dhe shkakton turbullirë. Një mit është se shtimi i kripës në ujë mund të qartësojë turbullirën, por në realitet kjo mund të dëmtojë peshqit e art nëse nuk bëhet me kujdes. Peshqit e art janë ndër peshqit më të durueshëm, por edhe ata kufizohen nga cilësia e ujit në të cilin jetojnë. Uji i pastër është thelbësor për shëndetin e tyre. Është e rëndësishme të kuptojmë se turbullira e ujit nuk është gjithmonë shenjë e neglizhencës. Ndërrimi i stinëve dhe proceset natyrore gjithashtu mund të ndikojnë. Për të parandaluar turbullirën e ujit, është thelbësore të praktikohet kujdesi i duhur i akvariumit, duke përfshirë filtrimin adekuat, ushqyerjen e moderuar dhe kontrollin e rregullt të cilësisë së ujit.